që ka nevojë për një program tjetër, për një Shqipëri europiane të departizuar. Fatkeqësia e këtyre viteve ka qenë që është identifikuar pushteti politik me pushtetin ekzekutiv. Në i gjithë pushteti ekzekutiv është në duart e partive politike. Dhe kjo bën indiferent popullin. Në Partia Demokratike duhet dalim me program që thotë që si në Amerikë, që partia është një parti elektorale, mbaruan zgjedhjet s'ka punë më me pushtetin. Pushtetin e ka gjithmonë ekzekutivi, dhe ekzekutivi nuk mund të vijë nga partitë politike. Sepse është biznes. Në Shqipëri kushdo që të bëhet i pasur shkon tek partitë politike, kushdo që nuk do të punojë shkon tek partitë politike. Ata që do të punojnë shkojnë në biznes, është ndarë në mënyrë të tragjike shoqëria shqiptare. Pra, në qoftë se duam një zë të ri, duhet një republikë e tretë, një republikë e cila çlirohet nga partitë politike. Kaq absurde është bërë kjo gjendje sa vazhdojnë partitë politike numrojnë votat. Partitë politike bën ligjin elektoral dhe përjashtojnë faktorët e tjerë. Ja tani, sado që janë armiqësuar në kulm, sado që e kanë çuar njëri tjetrin në përburgje, prapë së prapë u bashkuan për të bërë ligjin elektoral, reformë elektorale. E cila është reforma elektorale e ndan Shqipërinë në kantone, që është antikombëtare. Vetëm që të nxjerrin jashtë loje partitë e vogla, të cilët në fakt kanë qenë faktor qytetërimi. Mendoni se sa figura të rëndësishme politike kanë dalë nga ato që quhen partitë vogla. Dhe sa pak figura kanë mbetur nga ato që quhen partitë mëdha. Dhe kjo, unë mendoj që ka nevojë jo për një revolucion që vjen nga rruga, ka nevojë për një revolucion që vjen nga mendimi politik, për një program i cili merr shembullin amerikan, ose shembullin, po them kryesisht, të Europës Veriore. Pra, që të mos mbetemi me dy parti politike që janë e njëjta gjë, janë e njëjta pritshmëri që s'ka të bëj asgjë me dhjetorin. Ç'ishte dhjetori? Ne thamë ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa, dhe liri demokraci. Natyrisht asnjë nga këto faktor nuk është realizuar. Shqipëria është sklave, është peng i partive politike. Hoqëm një parti dhe sollëm dy parti. Që duket se dolën nga njëjta parti. Mendoj që nuk kanë, po, në fillimet, në origjinë nuk ishte si të ishte ndryshe. Nuk duhet ta teprojmë në këtë drejtim sepse kemi pas nga partitë politike, edhe nga Partia Punës, na kanë ardhur në atë kohë njerëz shkëlqyer, kujtoj Arben Demetin, për shembull, që ka qenë antar partie, por ishte një njeri me një shpirt demokratik të jashtëzakonshëm. Gramos Pashko, ishte qenë kandidat partie. Aleksandr Meksik, ishte qenë kandidat partie. Megjithatë, unë nuk mendoj që Partia Punës u nda në dy pjesë. Unë mendoj që vazhdoi tek të gjithë partitë politike, ku më shumë, po tek partitë kryesore, vazhdoi mentaliteti i Partisë Punës. Mendimi që partia u theq, partia i ditë gjitha, partia vendos edhe për pyjet, vendos edhe për ndërtimet, vendos edhe për shumë katshit, vendos edhe për pikturën, vendos edhe për arkeologjinë dhe për gjitha. Pra, shikoni që nuk ka më elita Shqipëria. Një nga faktorët negativ të ndërhyrjes brutale të partive politike në jetën e vendit është zhdukja e elitave. Janë më pak elita se sa në kohën e Partisë Punës. Ne nuk e dim sot kush janë shkrimtarët më të mirë, nuk e dim kush janë piktorët më të mirë, nuk e dim kush janë muzikantët, balerinat, këngëtarët, madje as sportistët nuk i dim kush janë. Pra, nëse nuk janë pjesë e partive politike, nuk reflektojnë partitë politike, dalin nga skena kombëtare. Pra ka nevojë që të rindërtohet kombi. Ky komb nuk ekziston më.
më tepër ekziston në Kosovë, më tepër është identifikuar në Maqedoni se sa në Shqipëri. Këtu për 28 nëntor pash gjithsej në gjithë Tiranë mund të kenë qenë 100 flamur nëpër balkone, jo më shumë. Gjithë lagja ime kishte 2 flamur. 2 flamuj. Pra, nuk ka më ndjenjë kombëtare. Dhe kjo është pasojë e identifikimit të partisë me kombin, identifikimit të leadershipit me elitën. Leadershipi politik është elit.